Në kohën që kolegët e saj u drejtuan kuvendit për të marrë pjesë në punimet e seancës plenare, deputeti i Partisë Demokratike Elda Hoti u paraqit në SPAK. Hoti u referua nga policia pas seancës së dy javë më parë për shkelje të rregullave për lëndë të lëmuese, vepër penale që dënohet deri në 2 vite burg, nëse nuk ka pasojë dhe deri në 10 vite nëse prodhon pasojë. Deputeti u morë në pyetje për rreth gjysmë ore nga prokuroria Doloreza Musabelli. Jam thirrur sot në SPAK si person në djegni për akuzën qesharake që më ka bërë policia politike e Edi Ramës. Me një shpejtësi për 3 ditë, me një akuzë qesharake që më ka bërë policia politike e Edi Ramës, SPAK-u më merë sot në pyetje. Ndërsa, për 10 rapadi, për miliarda euro që ka bërë grupi parlamentari Partisë Demokratike, SPAK-ut i duen vitet të tëra. Deklarova atë çfarë deklarova edhe në parlamentin e Shqipërisë. Dy javë më parë deputeti i Partisë Demokratike gjatë protestës brenda sallës së kuvendit la një shishe për të cilën e tha se ishte e mbushur me aromatizues, ndërsa policia e ka dorëzuar në laborator për kryerjen e analizave. Sipas policisë, Hoti hodhi në drejtim të deputetëve një lëndë të lëngshme të paidentifikuar. Deputetët e tjerë që janë kallëzuar në SPAK janë Flamur Noka, Bledion Albati, Gazmen Bardhi, Dashnor Sula, Luan Baçi dhe Sajmir Korreshi, të cilët do të jetojnë për veprën penale, kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik.